Ukupno glasa 67 pratenici, za glasa 67, воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието го одобри барањето на основниот суд Скопје 1 Скопје. Депутетите të gjitha partive dhe koalicioneve parlamentare, përveç atyre të VMRO-s dhe PMN-s, kanë votuar pro marjes së imunitetit për 6 deputetët të VMRO-s, të akuzuar për ngjarjet e 27 prillit, duke i hapur kështu rrugën gjykatës për arrestimin e tyre dhe shqiptimin e masës së paraburgimit. Deputetët e VMRO-s dhe PMN-s nuk morën pjesë as pak në seancën e sotme, ndërsa për vendimin e tyre, ata njoftuan përmes një komunikate me shkrim duke mos bërë asnjë prononcim shtesë gjatë ditës. Debati u hap bashkërisht për të gjithë, por votimi u bë ndaras për secilin nga 6 deputetët: Krsto Mukovski, Johan Tarçulovski, Jacqueline Peshevska, Ljuben Arnaudovski, Ljupqo Dimovski dhe Sasho Vasilevski, për të cilët Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe Korrupsionit ka ngritur padi penale për veprën terrorizëm. 6 deputetët janë pjesë e grupit prej 36 personave, të cilët Prokuroria i ka rënduar me veprën terrorizëm për zhvillimet e 27 prillit në kuvent, ku të lënduar mbetën Kryeministri aktual Zoran Zaev, Kryetari Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela dhe deputet të tjerë të LSDM-s. Policia deri më tani ka arritur të kap 30 persona, 6 persona ka arrestuar gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa 6 të tjerë janë ende në kërkim. Ushte 6, vqera beja 12, edhe 6 persona kërkohen, mbrëmë ishin 12, dërsa sot janë edhe 6. Për fletë kërkim duhet të pyesni prokurorin, ende nuk kemi pranuar kërkes për fletë arrest, kur të marim do të publikojmë. Me gjitha të, urdhëri për kontrol zgjat 15 dit dhe policia vepron në bas të urdhërit. Deri më tani, masa e paraburgimit prej 30 ditëve u është shqiptuar gjithsej 19 personave, përfshirë këtu edhe ish Ministri në Punëve të Brendshme dhe ish Drejtori Byros për Siguri Publike, Mitko Qafkov. Pas marjes e imunitetit nga ana e kuvendit, gjykata pritet që masën e paraburgimit u ashtë shqiptoj edhe 6 deputeteve të VMRO dhe PMN-s, pas i edhe kërkesa drejtuar kuvendit ishte formuluar pikërisht për shqiptimin e masës e paraburgimit.